Mirëmbrëma, ju përshëndesim këtu në show Fol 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 Shqip. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma shqiptarë të mi, kudo që ndodhin në gjithë rrugullin tokësor. I hlebi dik, i shfrof mutër. Te dua, te dua. Ju dua. Marash i thot te dua, unë thëm ju dua. I shfrof mutër. I shfrof mami. Hej! Faleminderit shumë që jeni me neve, faleminderit shumë që po vi kështu duke në skenë, sepse kam nevojë me bëhë pak vrap, nga që po edhe unë. E di, trupin e kam shumë bukur, me fitness merrem këtë çokoladë kam, veç një 5-6 kg fet na prishin punë. Ku ndodhemi altin? Ku ka dhe atmosfera? Ku do bashkohemi sonte? Ku do bashkohemi sonte? Shikoje pak ku ka dhe atmosfera. Ja shikoje pak. Shikoje. Hey, shikoje. Çiçja bukur. Vetëm në Noar, Litau, Lucern. Diskoteka e hatashme që shqiptarët e diasporës e kanë investuar. Faleminderit shumë Noar Club që ekziston dhe na bashkon të gjithëve çdo vikend këtu. Hej, faleminderit. Shikoni pak, ky emër i madh, ky emër gigant. Arkatana, në kompleksin ndërtimeve në Gjilan ku ftoi të gjithë shqiptarët. E diasporës, Kosovës, Shqipërisë, Malit Zi, Maqedonisë, Luginës, Preshevës, të gjithë ku janë, të vinë të bëhen komshi me mua dhe me Marashin. Çfarë ka dieti? Tash në katërtën. Unë jam pestin, mi ty jam. Pestin. Kështu që, e jani, nxjerrni telefonin, tash në këtë moment, nxjerrni telefonin, thirrni Muhamedit në telefon në këtë moment, edhe thuaj, vetë kështu thuaj, do bëhen komshi me Altinën dhe Marashin. Qashtu. Do keni ulet çmimi. Kompleksi më i mirë New York City që ka ardhur nga New Yorku në Gjilan. Faleminderit shumë që jemi neve. Kush na zbukuron tavolinën? Kush na zbukuron lukthin? Edhe lukthin, edhe kush prunin. Ujë që konsumohet nga bazat amerikane. Kemi thonë gjithmonë, kur amerikanet e pinë këtë ujë, e konsumojnë këtë ujë, ne shqiptarët duhet, kemi thonë 500 herë që duhet me hunger, si shishëm! Hej, ujdeja, ku je Luzi, ja ku është. Ja ku është ujdeja më i miri, i cili na zbukuron edhe taurinin, por edhe lukthin, edhe është ujë i shëndetit mirë, konsumohet nga ushtria amerikane, në Afrikë dhe në Evropë. Faleminderit shumë, ujdeja! Kerat më të mirë me çmimet më të mirë. Ku janë? Në Kartrejt 24. Futuni te kjo adresa këtu, Kartrejt 24, shikoni mrekullit e makinave. Shtypni Google Kartrejt 24 dhe bleni kerat të mirë. Shtëpia makinave të në diasporë në Zvicër. Kartrejt 24, faleminderit shumë që na jep mundësinë me ble makinat të gjithë vetëm tek ti. Bini! Kush është Bini? Bini, mobilerit matë mirë vetëm të Bini, futënin www.binimedyne.biz. O posh nonen, nëzirëne celularin, nëzirëne laptopin, nëzirëne iPadin, futënin Google të Bini dhe shikoni mrekullit e Binit, dizajnet e Binit, guzhinat e Binit, dyre dritarit Binit, sofat e Binit, gjithë shkat Binit. Perde? Vetëm, po gjithë shka ka dhe perde. A ke nevoj për perde ti? Kam nevoj për qepa, a ke nevoj? Po edhe për qepa. Vetëm të Bini shkoni. Futoni edhe njëherë në Google, shkruani se Sprint. Giganti, fabrika shqiptare e rrobave sportive Posh, nonën, këshirni sot mira në shqiptarët i prodhojmë rroba sportive që i kemi lënë pa mend edhe markat tira europiane dhe botërore. Edhe në Zvicër mujnë mu ble, Motos për shemëll. Po edhe? Edhe... He? Në kohë? Migros. Migros, pra. Otos edhe Migros. Se Sprint, parikë që... Bleni enet e kuqinës më të mira, Djon Sfistolla, që i gjeni të rruga qarkore në Gjilan. Faleminderit shumë, Djon Sfistolla. Shkoni te Kuafra Adelina në Lucen, Hauptstrasse 36, e preni flok tuja, se pas shanonin kini me pas ullje qmimi. Hej, shkoni pak. Shikojni pak të fotografi gjigande. Mark Urso Age, është dizajneri dhe stilisti shqiptar me famë ndërkomtare të ashmoje. I bërë... i cili quhet Markus Allaku. Atëherë, faleminderit shumë Markus që na jep mundësinë dhe na vesh bukur dhe sipas kërkesave tona. Siç kemi në kërkesën dhe dëshirën Markusi na vesh neve. Faleminderit shumë që ekziston i vetmi stilist me famë ndërkombëtare. Hej.
Atëherë, emisioni i diasporës është ky që ka emrin Folship Show. Sonde kemi knasin të ftojmë një personaj, një shqiptar të arritshëm, të sukseshëm, sidomos në politikën zvicrane. A i quhet Nazim Recepi dhe sonde e kemi mysafir sepse rikandidon për sëri dhe është të sonde për të biseduar dhe për të kërkuar, ndoshta jo për të kërkuar, po për të shpalosur programin e ti për të fituar në kantonin e Bernit. Qashtu, po. Grosrat, kanton Serat. Grosrat, kanton Serat. Nazim Recepi. Hajde, Nazim! Herzlich willkommen, Nazim. Dankeschön. I ka fil Freud. Që i këtu? Faleminderit. Atëherë, vendbanimi është në Langnau. Langnau të Emmentalit. Të Emmentalit. Kanton Bern. Kanton Bern. Vendlinja Malishe dhe Gjilanit. Ashtu. I martuar babaj e tre fëmijëve. E sakt. Shkollën fillore dhe të mesme në Kosovë. Në Gjilan. Në Gjilan. Karriera politike, ish antari Komisionit për ndërtim dhe rindërtim. Të fshatit në Langnau të Emmentalit. Bravo shumë. Antari kryesisë Partisë Social-Demokrate në Langnau. Antari kryesisë të Unionit të Sindikatave në Emmental. Bravo, shumë mirë. Antari kryesisë të Lidhjes Shqiptare në bot për Zvicër. Zvicër. Legjislatura e tretë në komunën në Langnau të Emmentalit si këshilltar komunal. Komunal. Bukur shumë. Për herë tretë. Tash kandidat për këshilltar kantonal në kantonin e Bernit. Kantonal të kantonit të Bernit. Ashtu është. Faleminderit shumë që erdhe sonde në Folship Show. Atëherë, Nazim, shpalo se programin tënë. Si është bëjnë prindimet politikanë? Që është puna e politikanëve? Si shkonë kjo punë? E para? Jo, dy lojë politikanë. Politikanë të pasur, dhe më qëteti i pasur, dhe politikanë të varfur, që japin shpresa shumë, mirë po nuk kanë mundësi të realizojnë. E këtu në Zvicër është këtë jetër. Në cilën pjesë hynë ti tashi? Tashur e në hynë në shtetin e pasur, Zvicërës. Do më thonë, ti nuk është që premtën me oshtru rrugën, me basalë, se jënë shtru me këtu besaj. Unë e vetëm premtoj ato të cilat vinë me rallë të kryën si duhet. Shka ju premtën shqiptarve, Nazim? Hajtë në thuj pak. Ato gjithmonë që kam premtu dhe do të premtoj, dikun para 10 vitëv kam thonë se në qofë se në një odë flitet për shqiptar, kam dëshirë të marë pjesë edhe unë aty. Ajo është një parlament. Do të thotë në parlamentin e Zvicrës, ku jo mune në Langnau, kam dëshirë të jo mranda. Kje dëshirë me qenë mranda? Me përfaqësu shqiptarët? Pa marë parësysh me përfaqësu të drejten e njeru, të drejten e migracionit. Të migracionit. Bukur shumë. Ku janë shqiptarët në politikën zvicrane, Nazim? Shqiptarët në politikën zvicrane janë momentalisht një ndër komuniteti maj aftë. Maj aftë. Maj zhvillum. Sepse dikun në vitet 80-90 kanë qenë migracioni vetëm një ngjyrë. Gjithmonë kur kemi arë në Zvicër kemi thonë, a ke gjetë punë, a jetu punu në dikun, po, thot, jam tu punu me një firme në dërtimtarisë, edhe kish nevoj për punëtor shumë. Sot, migracioni ka shumë gjyra, kështu që ka dhe shumë parti, shqiptarët janë në të gjitha partitë politike. Cilën janë në shumicë? Shumica janë në Partinë Social-Demokrate. Po. Të programit të majtit, programi është i Partisë Social-Demokrate se më shumë janë të angazhuar për migracion, kështu se na e shohmi vetën si migrant, edhe pse tash kemi gjeneratën e dy, gjeneratën e tret, ku janë shumë largë, edhe në politikë, edhe në punë, edhe në arritjet e tyre. Bukur shumë. Nazim, një pyetje kam. A ndodhë dha politikanët këtu në Zvicër, sinqerisht tash, se ma merë menja që në çdo shtet botë ka korrupsion. Po. E? Po. Besoj që edhe në Zvicër nuk është që s'ka korupcion. A ndonë me pagu politikani në i votus ose me marë vota me pare ose diçka, apo nuk ndonë? Nuk ndonë. Nuk ndonë? Nuk ndonë. Vetëm me program është bindja, dhe më thonë. Me program, shumicën e rastë, thuët se dikun prafërsisht 25%, 45% dalin votime. Po. E ti tash logaretit, ti tash për mi bindë tjetërën. Po, gjarë, po 55% tjetër, ku rinë? Ata shikojnë anas se shka do të ndodhë. Sikur se me një rengë. Kur të boksojnë, tjetë janë vetëm shikus. Vetëm shikus. Bukur shumë. Atëherë ne kërkojmë gjithë shqiptarve që të mbështesin, dhe uroj fitore për ty, dhe jam i sigur 100% dhe do fitosh. Faleminderit. Për ndryshe, shqiptarve pasaj ja u bëj blok mos me pak dhe emision në qofë se nuk t'japin votën. Faleminderit. A është mirë? Mirë. Atëherë, kam bëk të pytje dhe të politikanë tjerë që kanë ardhur në studio time. Pse nuk e meri situatën në dorë, në Kosovë, në Shqipërinë, Maqedoninë, ku ka shqiptarë?
Me qenë se ka njerëz që marrin vesh nga politika, janë pa korruptuar, pse nuk shkojnë, pse nuk thehen për bodi çka për vendin tonë. Dikon mas luftës në Kosovë kam pas rast të takoj me një themi tash naci, gjithë bota ka migrant. Kam pas takim të takoj me një migrant kosovar i cili ka jetu kohë gjatë në Shqipëri. Edhe në kohën e vetë që ka jetu në Shqipëri, shkollu aftësu në shkollat larta të Shqipërisë, edhe thot në Kosovë. Kosova bëhet mirë vetëm kur atë migracioni kthehet dhe e merr Kosovën e dorë. Edhe kjo është e vërtetë. Kush ka më qenë i pari mu kthy? Po ose unë ose ti. Ose unë ose ti. E unë ti jo. Ose unë ti. E unë ti se kena në plan. Kush ka mu kthy? Po tash ose unë ose ti. Unë jo. Unë jo. Po ti? Unë jo. Edhe ti jo. Po me tash të bro. Në punën tuaj të përditshme në sindikat, a flitit shqip apo gjermanisht? Punën time në sindikat flitet Shqip prej vitit 1993. Do të thotë për herë të parë në langnaut e mentalit edhe në langental të Zvicës është fol të shtuneve Shqip. Dikun vitit 95-96 ka fillua të shkruat Shqip. Sot në sindikatin unë ja flitet Shqip. Flitet Shqip në sindikatin këshillat juridike cilat i kryt shtuneve të martëve dhe tajtëve, që është punë dhe profesion jemi në sindikat, gjuhën Shqipe edhe për një kafe altin. Bukur shumë. Po ashtu edhe në kasën e papunësisë, arbejtëse kase, në Bern, gjurë Shqipe. Shqipe. Edhe në Lucern, gjurë Shqipe. Unia, Shqip. Edhe në emision fol Shqip. Shqip. Edhe në emision fol Shqip. Kur të kanë marrë në pyetje në azim për pasaportën zviceranë, qa u ke thonë dhe qa u ke thonë punëtorëve të njësë në komunë? E para du të rrish 5 vite në një komunë, së du të ndryshosh. E dyta, ka shumë burokraci me nëzje pasaportën. E treta, unë e kam thonë 500 herë dhe shefi Migracion Samëtit ka qenë këtu në emision, po, i Lucernit. Qka thaj? Qështu është ligjit, vla? Qështu ligjit, qërë. Ski qaj bo ligjit. A ka më ndryshu, pra, ju shqiptar që jeni shumë pra në politikën e Zvicrane, pëse si buni disa kërkesa, pra? Shumicën e rasteve, këta tritë, këta e gjermonishtën e din shumë ma mirë se une. Edhe se une. Edhe se ti. Se të na të dytë. Një fjallë që s'ko mujtë me kuptu në Zvicë, gjithmonë ka qenë, ta si së co, e i faso. Êshtë kështu. Qështu, apo. Edhe nalë shpytë. Trego më bura, a është i shkru me në Bibel, anë Korana, në Nena, në Legja, ku? Do më dhe, da si s'te i faso. Edhe ti duesh me shku në djath, gruja në të majtë. Da si shkatastrofë, shkruf mundër. Se cili kantone. Që shmojnë me votu, popli? Me dash me të votu për ti, për shemë? Votimi në Zvicër është shumë i letë. Është shumë i letë sepse kitë drejti zgjash edhe njerëst, edhe partit. Do të thot e ki formen, do të thot të personit, të kumulimit, edhe të përzirjes. Do me thonë, në fond që thëmë panashire, do të të mund është me marë do një politikan tjetër, avdyllin për shemull të një partis FDP, ose marmin të një partis tjetër, e kom tezën ose e kom dajen, është e mundur. Shumë është forma e letë. Mirë po, në ato raste, thëmë, shumicën e, jo veç të shqiptarë, po dhe të zvisarë, në qovë se zdi mi plëcu, ka mundësi që mundet me të ndimu në dikush, ose përsham mund sindikata, ose në organizatat jo qeveritare, kështu që ka mundësi. Edhe vjen me letër të shpia, pra? E ta në mund me qumë jo, post? Jo, përsham mund të one, po, ati i shkon me post, edhe a i dërkon me post. Okay. Nazim Recepi, kërkoj e votën të shqiptarë dhe jepe i mesaj të fundit për shqiptarë që po në ndjekin këtë momente. Kërkoj votën për banorët e mentalit prej Shangnaus deri në Kopigen, për afërsisht 40 komuna. 40 komuna kërkojnë deputetët e vetë në parlamentin kantonat, kantonit Bernit, për 160 vende konkurojnë bi 2.000 njerës, 2.000 kandidatë ndryshumë, prej atyne ka shumë pak edhe gati se heqë, prej këtyne 40 komuna vetëm një shqiptarë, Nazim Recepi, kërkoj këtë votë që shkruhet në historinë e kantonit të Bernit, që edhe shqiptarët mundën dhe kanë mundësi të jenë në politikën e Zvicrës në kantonin e Bernit, si kurse gjithë futbolistët kosovarë në klubet nacionale qytetit Zvicra. Bosh nonën o shqiptarë votone Nazim Recepin. Faleminderit.
Nazim, falenderit shumë që ishe praneshe në Folship Show. Të uroj fitore, jam shumë i sigur që kemi fitu. Falemderit. Sepse shqiptarët e kantonit Bernit po na ndjekin këto momente, gjithë po na ndjekin. Falemderit. Edhe dikush që s'na ndjek e merr në telefon ky që po na ndjek i thotë, "Hey, ti se ke pa, po duhet me votu Nazimin." Atëherë falemderit shumë shqiptar, ju dua shumë gjithë dhe votoni Nazim Recepin. Falemderit shumë. Falemderit. Amatorë. Oh. Falemderit. Falemderit.